Gjithë janë më. Po pra, s'kemi fa, italian janë më sa dëmë të dhejtë. Ne është duhet të eqim dorë njëre mirë. Që ose se eqim dorë, ajde flasim për gara. Po dhe tyra ndaj komptarës tonë. Mos më ndëpre. Ne duhet të eqim dorë njëre mirë nga tifozdiku për shtetet tjera kur jemi tashi vetë, jemi në tavne. Ne nuk jemi më si shkemi qenë më përpara, kur vetëm ndronim. Tani ne kemi hyrë. Si mund të bëhem mund të shihun jam me Itali, nuk do jem më, nuk do vesh më bluzë italiane. Deri në fund kampionatit jo. Po gjithë jetën më, sepse është turp, është hipokrizi. Çfarë po bëjnë këtu? Ne po shajm hysëm, pse e shajm ne? Për një gjë që bëri një tik kështu, ne po bëhemi ka në rrjetet sociale më shkruajnë shokët e mi, ekipi gjermanëve i pafyshëm, prito vëlla se edhe ti mrena do dalësh ti me ata, është turp, ky është turp kontar. Kjo duhet të heq. Një, duhet punojmë me veten, thua. Po. Të kemi personalitet. Absolutisht po. Mirë, keq. Po çfarë do diskutojmë ne? Apo themi për futbollin? Dakord jam. Ha? A jete dakord me mua? Dakord jam. Pse duhet shiten bluze të veç të dalin njerëzit me bluzet e gjermanëve në rrugë italianëve? Kur ti ke kuqezim këtu, se është turp apo ajo është? Jemi në një moment që s'ka më. Po ti pse s'erë me bluzë kuqezi sot? Si? Jo, më unë po ta kisha, nuk dhe maja për gjaketës, dhe hiqe vla gjaketën tjë, dhe shme gjaketën, që në dhje si kur jetë. Kërë mos, do të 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 anketin, dhe të majis ka nevoj. Të refesh mikrofonë për nësë, po dhe të majis ka nevoj të veshi bluzë. Në bluzë për gjithë e unë me, e kam të kuqin brënda. Gjithë në qilit e bërë. Gjithë problemi është, me që më pyte për këtë gjë, kjo e kisha, e kam këtu në sinqerisht, sepse më... është normal, është normal. Se ne jemi të një moshe bashkë, jemi rritë shumë, por edhe unë edhe tje kemi ëndër. Kur thoshtë që Ismet Belova, mas golit Ben Mingës 2-0 me Belgët, që rruga drejt Meksikës është e hapur, dhe më thënë ishe një ëndër që na bejmë ishim stadion, për si më bëhet njëshja koma. Duke si një gjë... Ishe një top që doli me pafin vetëm, dhe pafi ka ëngër dy gola të frikshëm, një nga Mirel Josa, një nga Ben Minga. Në qopë se e themi për studio, unë e themi gjë, sepse ti the për tifozat, shiko, kur i kam thënë gazetarëve grek, gazetarë grek, tha, nërë kam digjuar, tha, që ju në Shqipëri, tha, jeni tifozat, tha, me Italin, tha, me Gjermanin. Fatikisht ne duke mos qenë pasur në ekipe vetë, sigurisht jemi bërë, më falë, ku duat dalë, jemi bërë me të fortët. Edhe më tha këshu, ore, Italia dhe Gjermania tha mund t'jenë këtu afër. Ore, dini ju ku është Brazilia t'ithë? Brazilia, di ku është? Serbinjo për në dirin. Jo, e di ku është i Brazilia? Pa tjetër, pa tjetër, pa që futbol dhe qojmë i kramëtë, në si futbol është. Plasim pak për Silvinjo. Në 50 milion njerës, Italia nëzirë një ekip. Shqipëria në 2 milion x, bëjmë e regull 3-shi, si është probabiliteti për nëzirë 11 veta, që të konkuron një superfuqi. Shumë e vështira. Mund të kishë bërë më mirë Silvinjo në djetë? Silvinjo mund të kishë bërë më mirë, e diskutove qikët me ledin dhe me miste mi këtu, edhe unë personalisht jam që Uzumi dhe tishe në ekip kontarë. Personalisht, e doja që tishte në... ka dhënë shumë për... që ose do marim për statistika që do kemi lojtar me kartelen në bushur edhe Uzumi e kishte. Nuk përstem përde për Çikalleshin, po Uzumi e kishte. Mund kishte bërë më mirë? Salam Bara Alketi? Më mirë, nuk do flasë. Do me dhe është erët për të dhënë verdikt e gjykime në lërsina. Jemi minus një në grupë. Kemi minus tre Kroatinë. Jemi minus një me Golavarash. Kemi ndeshin direkte me Kroatët. Për mu, finalja, Shqipëri, është me Kroatët. Shqipëri, Kroatësi. Jo, me gola jemi dy gola, është dy gola, kapsuar dy gola më të e përse nese. Ne kemi një me dy, ata e kanë 0-3. Mund të kishë bërë ndryshë se vinjë në djerë. Po, po, të thashtë, që do të thotë, shiko. Pytja ju e përsaj përket tranierit, sigurisht që bëhet fjalë për një tranierit që... Pësine, nuk mund të diskutojmë futbolistët dhe mund të diskutojmë të njerë. Jam shumë dakord në, ore, aji është, shiko, aji ka vlera dhe është aji që në ka quar atje ne. Këtë asjeri nga ne këtu nuk e më ndonë për në quar atje. Atje në ka quar një tranjer që, sepse këta futbolistat, këta ishin me edire jenë. I vetëmi futbolist që ka ardhën komtaren tonë, është aji Asani atje. Dhe aji luan të në kampionat shqiptar, pa vaktur në Korejnë e Jugut, aji ato gol, aji bëndë me Partizanit, dhe Ledio e di shumë mirë. Dhe më thënë, kur ka bërë, kur shënon që aji nuk ka shënuar një gol. Dhe gjatë kohës që nuk luan të në Korejnë e Jugut, në Korejnë e Jugut në avidi në përportale, golat që aji, të njëtat golat që shënon të në stërvitje. Sepse për arsye të atyre, jo se aji ka form të dobëtë, Korea Jugut, ekipin Korejnë e Jugut nuk e fuste, sepse i kërkonte zgjati kontrate, i kërkonte, dhe më thënë, normal, marketing, por ne në dëmton.
pse na dëmton? Ledjo tha shumë mirë, një lojtar që nuk ka luajtur 6 muaj, sigurisht që Hasani është ai, por kapim trajnerin tani sepse duhet të trajneri.